President Obama është duke shqyrtuar mundësinë e sulmeve ajrore apo shpërndarjen e ushqimeve dhe ilaçeve për të trajtuar një krizë humanitare mes më shumë se 40.000 pakicave kombëtare në Irak, të cilët kanë vdekur nga të nxehtit dhe etjan male pas kërcënimeve me vdekje nga Shteti Islamik në Irak dhe Siri. Ish-kontraktori i Agjencisë së Sigurisë Kombëtare Edward Snowden ka siguruar leje qëndrimi në Rusi edhe për 3 vjet të tjerë. Hawaii po përgatitet për atë që mund të jetë uragani i parë që godet shtetin amerikan më shumë se 20 vjet, ndërsa meteorologët thonë se një stuhi që po afrohet nuk po zbutet ashtu siç ishte parashikuar.